وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. ما شاء الله ضيق دون دوزون موستيش دي بيغاتيا يقول انا ما تشيل بوزون نوكيش ما تشيل بيتيرا. عندها يفعل دولا هو شو كاوزون الاسلام. شتا كاوزون ما تشيل بزاف بيتني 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 Andaj, kjo ishte natyra e sjelljeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me ata që nuk ishin muslimanë. Edhe Bube ka thënë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çush i ka trajtuar muslimanët mënyrë më perfekte se kja parë. Pra edhe me një musliman si jam mirë, mirë po edhe vëllezër e ti musliman ku kanë gabu, ata dhe të thonën i ka falë dhe ata. Edhe rasti i fundit, një musliman e po e kemi dëgju këto këtë rast, e po për nga njërës në nësëne të shtirë në pejë mirë po shpatë në kishtë amonën e djaka. E dhe dërgua në lojë të duke pëshu, a i amonë i shpatë me tha, ta është kush ka me të shtu, ta është duke një mërë. Kush ka me të shtu, ta është me kom shpatë, të zgjimu që mëjme të ty, o për nga njërë i zote. A dhe a i do është me budin, mirë po, Allah o asë më gjelë, shpatën, i rafa i toke i dhe dërguar i Allah të mërë. Tha, qka me ndonë që më do të bojt ashtë të këtë? I afarë të shpatë. Do është me mytë në dërguar që mërë. Plus i fjes të këtër, mi po i afarë i pejga mire së sënë. Andaj, qka më betë të puna me neve, me një vitë tjetër. Me jam vëllut betër, me jam falë, më së duhet një fjallë, se dhe më shkut, nga se pasaj të mi po mund të e që shuzon nga se pashtaj shqitoni punën shumë që në mështof edhe ma shumë raportën. Allah pas po qërë nga mësof që pasi që është muaj i përmësimin, muaj i kërë, muaj i Ramazan, nga mësof që me i përmësu raportën me një tjetërin, s'pari me i përmësu raportën me Allah të në shënë, pashtaj edhe pata që jetuan edhe frimojnë. Legjëratën e vazhdenë të taradin e ashtë, në shërë Allah të dhe në zbiru, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah'a emanet olun.